Mirëmbrëma të gjithëve. Rreth 5 vjet më parë në këtë studio, kryetari i dikurshëm i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, deklaroi se marrëdhëniet e tij me Edi Ramën janë si mishi me kockën. Ishte koha kur sapo kishin përvijuar të shfaqeshin në publik mosmarrëveshjet, fërkimet, kunjat e herëpashershme që kryeministri shefi i maxhorancës i hidhte të përzgjedhurit të tij në Bashkinë e Tiranës. Por tashmë marrëdhëniet nuk janë më qartazi nuk janë më sipas një uniteti të çelniktë, por kryetari i Bashkisë së Tiranës ka hedhur, ish kryetari i Bashkisë së Tiranës, ka hedhur në gjyq vendimin e firmosur nga bosi i tij, nga shefi i tij, kryetari i Këshillit të Ministrave Edi Rama, e ka paditur në në gjykatën kushtetuese ku kërkon anullimin e vendimit të të Këshillit të Ministrave për shkarkimin e tij dhe hapjen e rrugës për zgjedhje të parakohshme në Bashkinë e Tiranës. A është ky një veprim i duhur i Veliajt, a është një veprim i ligjshëm, si mundet të zhbllokohet situata në në krijuar në Bashkinë e Tiranës? Do të flasim në pjesën e parë, ndërsa në pjesën e dytë do të flasim për polemikat që ka shkaktuar Kodi i ri penal. Shumë vetë janë shprehur kundër, madje edhe drejtuesit e institucioneve më të rëndësishme të drejtësisë. Çfarë risie sjell ky kod? A ishte i nevojshëm apo jo? Dhe çfarë parashikon, do të flasim në pjesën e dytë. Por të kthehemi tek ajo që ka ndodhur sot, tek kërkesa që ka paraqitur në gjykatën kushtetuese ish-kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj. Regjia, ju lutem, më nxirrni në tabelën në në wall, në mur. Nuk e di, e kemi gati? Po. Donc, këtu janë pikat kryesore në padinë e Zotit Veliaj. Veliaj kundërshton në gjykatën kushtetuese shkarkimin nga detyra. Nenin 62, ai i referohet nenit 62, që thotë nuk mund të zëvendësojë nenin 115 kushtetues, por interpretohet në pajtim me të. Shkarkimi pa shkelje të rëndë të provuar është i paligjshëm dhe antikushtetues, thuhet në padinë e zotit Veliaj. Gjithashtu, Veliaj kundërshton gjykatën kushtetuese shkarkimin nga detyra dhe këmbëngul se Kushtetuta është mbi ligjin dhe neni 115 i Kushtetutës është filtër i detyrueshëm për çdo shkarkim. Veliaj kundërshton në Gjykatën Kushtetuese shkarkimin nga detyra dhe këmbëngul neni 62 i ligjit për qeverisjen vendore interpretohet venda vetëm brenda kornizës së nenit 115 të Kushtetueses. Por çfarë parashikon neni 115 i Kushtetutës dhe neni 62 i ligjit për pushtetin lokal? Në nenin 115 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë thuhet se organi i zgjedhur drejtpërdrejt i njësisë qeverisëse vendore mund të shpërndahet ose të shkarkohet nga Këshilli i Ministrave për shkelje të rëndë të Kushtetutës ose të ligjeve. Organi i shpërndarë ose i shkarkuar mund të ankohet në Gjykatën Kushtetuese brenda 15 ditëve dhe në këtë rast vendimi i Këshillit të Ministrave pezullohet. Në rastin e mosushtrimit të së drejtës brenda 15 ditëve ose në rastin e lënies në fuqi të vendimit të Këshillit të Ministrave nga Gjykata Kushtetuese, Presidenti i Republikës cakton datën e zgjedhjeve në njësinë vendore përkatëse. Shikojmë dhe ça thotë neni 62 i ligjit për vetëqeverisjen vendore. Kryetari i Bashkisë shkarkohet me vendim të Këshillit të Ministrave në rastet kur kryen shkelje të rënda të Kushtetutës ose të ligjeve, dënohet për kryerjen e një vepre penale me vendim të formës së prerë nga gjykata, propozohet për shkarkim nga Këshilli Bashkiak për mosparaqitje në detyrë për një periudhë tremujore të pandërprerë. Po prezantoj menjëherë të ftuarit në studio. Kam kënaqësinë që të kem për herë të parë në studio zonjën Joana Qeleshi, e porsazgjedhur kryetare e shoqatës së avokatëve penalistë. Mirëmbrëma zonja Qeleshi. Bashkë me të janë dy avokatë të tjerë, të juristë të njohur, Arbër Hoxha dhe Redi Rama. Mirëmbrëma zotërinj, kënaqësi që kam në studio. Si dhe në studio është bashkë me mua dhe kolegu analisti dhe gazetari Poli Hoxha. Ndërsa përmes Skype-it është juristi tjetër i njohur, zoti Kreshnik Spahiu. E kemi regjia Kreshnikun, mirëmbrëma Kreshnik. Mirëmbrëma të gjithëve, faleminderit. Një interpretim të padisë që ka bërë sot në në gjykatën kushtetuese Erion Veliaj. Qëndron apo jo? Pa dyshim që në radhë parë qëndron e drejta e ushtrimit të një drejte kushtetuese. Çdo subjekt, përfshirë dhe kryetarët e bashkive, duhet ta aplikojnë dhe ta ushtrojnë këtë të drejtë kushtetuese. Është dhe do të mbetet sërish një debat juridik për shkak të interpretimit që i ka bërë në formë të ndryshme qeveria dhe pushteti lokal në në të gjitha rastet. Mos harrojmë që arrestimi i një kryetari bashkie nuk është hera e parë që ndodh në Shqipëri. Fatkeqësisht ligjbërësit dhe ligjvënësit duhet të, të kishin plotësuar këtë vakum ligjor prej kohësh, sepse tashmë arrestimi i kryetarëve të bashkive është kthyer në një fenomen dhe një fenomen i cili duke iu referuar zgjatjeve të procedimeve penale, duhet ta zgjidhte ngërçin se çfarë duhet ndodhë me ato bashki ku procedimi apo shqyrtimi gjyqësor zgjat me vite. Mos harrojmë që kemi bashkinë e Himarës, e cila mbeti dy vite pa kryetar bashkie, pa drejtim, dhe pa dyshim kemi dhe raste të tjera që mund të referohemi. I kujtoj të gjithëve që në asnjë rast nuk është pezulluar dekretimi i zgjedhjeve të parakohshme, as të në rastin e Vaut të Dejës, në rastin e Zef Hilës, ku presidenti i Republikës brenda disa ditëve ka dekretuar zgjedhjet në atë bashki, por pa dyshim që unë jam dhe mbetem që qeveria nuk mund të jetë gjykatë. Dhe për sa kohë çdo kryetar bashkie nuk është dënuar me vendim të formës prerë, nuk është qeveria ajo e cila përcakton fajësinë apo jo të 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 fajësinë penale Po kur nuk shkon 3 muaj rresht në punë, siç parashikohet në nenin 62 jo, ky është ky është një argument qesharak dhe që nuk ekziston. Kjo është për gjetur një pretekst për të shkarkuar. Tremujorshi nuk është tremujorshi është interpretim shterues. Nuk lë shteg që arsyet objektive të konsiderohen të paarsyeshme. Masa e sigurimit e vendosur nga gjykata është një shkak i arsyeshëm të cilën e pengon kryetarin e bashkisë për të shkuar në... Të qëndrojmë pak këtu, sepse kemi ligjin e heqjes po. së mandatit po. të deputetit, ku thuhet 3 muaj pa arsye, specifikohet pa arsye, ndërsa këtu thuhet 3 muaj dhe mjaft. Po kush kush është ndryshimi? Domethënë që me arsye, pa arsye. Dëgjo, 3 po. muaj në asnjë rast nuk ka ndodhur. Po mirë, po po i bëj një pyetje publikut. Në qoftë se një kryetar bashkie sëmuret rëndë 3 muaj, 6 muaj. Ë? Po. Atëherë a konsiderohet ky shkak për ta shkarkuar një kryetar bashkie të sëmurë? Sepse ju thoni që ligji nuk parashikon me arsye apo pa arsye. Duke qenë se nuk e parashikon, unë po i bëj një pyetje publikut. Qoftë se kryetari i bashkisë është i sëmurë 3 muaj e një ditë. A, pas 3 muajsh do e shkarkojnë kryetarin e bashkisë këta. Çfarë logjike është kjo? Domethënë, absolutisht, tre, efekti tremujor nuk, domethënë, ka dhe precedent të tjerë të cilat nuk dua që ta politizoj këtë debat juridik, ë, dhe nuk i referohem rastit të Erion Velisë, i referohem në çdo lloj rasti. Iu referova rastit të Himarës, edhe pa u betuar si kryetar bashkie Fredi Beleri, këta nuk e shkarkuan dy vjet derisa Gjykata e Apelit me vendim të formës prerë e shkarkoi. Tani pse nuk e interpretuan këta që ky ka tre muaj nuk betohet? Ë? Se edhe ai donte të shkonte të betohej, po nuk e linte drejtësia që të shkonte. Pse pse nuk e konsideruan mungesë mungesë pa arsye apo efekt ligjor mosprezencën e Fredi Belerit. Pra, ndaj unë nuk mundet t'i referohem si jurist të mbaj dy standarde. Unë jam nga ata që konsideroj që e kthejmë dhe një qeveria nuk mund të marri në, në kompetencat e gjykatës. Po. Nenin 62 regjia ju lutem. Tjetrën më poshtë. Nenin 62. Propozohet jo, për shkarkim nga Këshilli Bashkiak përkatës për mosparaqitje në detyrë për një periudhë tremujore të pandërprerë. Nuk ka asnjë asnjë klauzolë, asnjë apendiks, asnjë as arsye, as pa arsye. As arsye, as pa arsye. siç është në rastin e deputetit. Po mirë më më thuaj, pse Fredi Belerin se nuk pse nuk shpallën zgjedhjet në Himarë, këta e lanë dy dy vjet pa bashki Himarë. Se edhe ai nuk u betua sipas pritën vendimin e apelit? 61 të ligjit. Pse po, zoti, pritën, zoti Rama, po. Edhe një herë, pse pritën vendimin e formës prerë? Ë kur është miratuar ligji për pushtetin vendor që ju i referoheni që është neni 62, po? nuk ka pasur legjislatori ose ligjvënësi i cili ka bërë ligjin, nuk ka pasur synim ose si qëllim që masat e sigurimit arrest në burg dhe mungesa për një periudhë kaq të gjatë ta le me qëllim këtë nen duke thënë që duke mos dhënë një arsye konkrete, pra duke mos e justifikuar njësoj si me deputetin apo me raste të tjera. Pra, kur është bërë ligji, nuk ka pasur në konsideratë asnjëherë që do kemi raste të tilla të arrestimit dhe të mungesës në punë të kryetarëve të bashkisë. Kështu që ato argumenta, argumenta të cilat ju paraqitët përpara, që duhet të jenë argumentat e avokatëve të zotit Veliaj, duken të drejta referuar nenit 115 Kushtetutës, që e shpall qartë dhe saktë që rastet kur organi që është organi i qeverisjes qendrore tashmë Këshilli i Ministrave, arrin ta shkarkojë kryetarin e bashkisë, atëherë ai ka të drejtën të ankohet sipas këtij neni dhe arsyet e shkarkimit duhet të jenë në shkelje të rëndë të ligjit dhe të kushtetutës dhe jo duke Ne nuk po diskutojmë, më fal zoti Rama, ne nuk po diskutojmë të drejtën e ankimimit. Për drejtën e ankimimit e ka kushdo. T'i drejtohet një gjykate, nga gjykata e shkallës parë deri tek po, po, gjykata e drejtave të njeriut Strasburg. Po, pra, Këshilli Bashkiak me vendimin për propozim. Por don është e drejtë apo jo, është e bazuar apo jo kjo kërkesa e tij, kështu po them. Është shumë e sforcuar, e pabazuar në ligj. Kush? Propozimi për shkarkim që ka bërë Këshilli Bashkiak dhe më pas miratimi që i ka bërë kryeministri Këshilli i Ministrave shkarkimit zotit Veliaj. Sepse zoti Veliaj qëndron me një masë sigurimi dhe ka një arsye shumë të fortë pse nuk shkon në Bashkinë e Tiranës. I është hequr për shkak të një vendimi gjykate dhe jo për arsye të cilat mund të ketë pasur në mendje legjislatori kur ka bërë atë nen. Pra, nuk do të shkojë dhe të paraqitet në detyrë ose ka pasur problematika të tjera. Mundem vendimi i gjykatës për çfarë? Për shkelje të ligjit. Për po, korrupsion. Kryeministri, ja ku e ke prapë. Kryeministri duhet të thoshte me vendim pa pa propozim të Këshillit Bashkiak që për shkelje të rënda të ligjit po, pra, të kushtetutës. Siç e ka bërë me Tushen. Siç e ka bërë me, me kryetar bashkie të tjerë. Me Tushen sa u arrestua në Lushnjë e shkarkoi. Pikërisht. Pra ka pasur precedent po. kur kryeministri duke zbatuar ë gërmën B, po më fal gërmën A të nenit 62, ka marrë vendim dhe ka bërë shkarkimin e kryetarëve të bashkisë. Kështu që në në këtë aspekt e shoh jo jo të drejtë inicimin e një shkarkimi të një kryetari bashkie pikërisht me me Okej, zonja Qeleshi. Neni 62. Unë mendoj që çështja përtej emrit, diskutimi është teknik në këtë pikë. Që do të thotë, a mundet që një kryetar bashkie apo një organ i zgjedhur, po këtu jemi ke neni 62 jemi ke kryetari i bashkisë, të shkarkohet me këtë motivacion. Shkeljet e rënda, pra kushtetuta në vetvete përcakton bazën, që thotë një kryetar i bashkisë mund të shkarkohet për shkelje të rënda të kushtetutës apo ligjit. Ndërkohë, nga ana tjetër, ligjet e ndryshme përcaktojnë se cilat janë shkeljet e rënda. Pra kushtetuta vetë nga njëra anë ka të përcaktuara shkeljet e rënda, nga ana tjetër ligje të ndryshme përcaktojnë se çfarë shkelje do të konsiderohet e rëndë. Në rastin e nenit 62, ligjvënësi ka përcaktuar tre raste, të cilat sipas tij janë shkelje e rëndë. Gërmën A, unë mendoj që nga pikëpamja e teknikës legjislative neni 2 ka problematikat e tij, qoftë për faktin sepse do të ishte më i saktë në qoftë se do thoshte konsiderohen shkelje të rënda në mënyrë shteruese dhe formulimi është në këndvështrimin tim i pasaktë. Megjithatë, ne mund të themi dhe unë bie dakord edhe me zotin Spahiu që gërma C e nenit 62 është e paplotë, pasi nuk përcakton dhe ka modele të legjislacioneve tjera që e quajnë si arsye për shkarkim në qoftë se ti nuk paraqitesh në punë, në detyrë, për një periudhë të caktuar kohore pa arsye, pra për mungesë vullneti, se nuk do të shkosh e tjerë. Në rastet kur mungesa është me arsye, atëherë nuk ndodhesh në këto raste. Pavarësisht kësaj, aktualisht legjislacioni që ne kemi nuk e bën këtë ndarje. Ajo që përmendët vetë ju, ke rasti i deputetit, kërkohet domosdoshmërisht mungesë në detyrë pa arsye. Ndërkohë që tek neni 62 gërma C ne nuk e shohim këtë. Që në këtë këndvështrim, diskutimi që do ketë, mendoj unë, edhe gjykata kushtetuese në shqyrtimin e çështjes, do të jetë fakti nëse mosparaqitja në detyrë. e kryetarit të bashkisë konsiderohet shkelje e rëndë në kuptim të kushtetutës, apo jo? Është proporcional shkarkimi në qoftë se ti nuk paraqitesh në detyrë pavarësisht arsyeve, apo do duhet që të ketë arsye të caktuara për të cilat ti të mund të shkarkohesh? Kështu që unë mendoj që neve nuk mund të themi është i mirë apo i keq ligji, ne do ngelet për të parë se si Gjykata Kushtetuese do interpretojë pikërisht këtë pikë. Pra që gërma C është në përputhje me pikën 1 të nenit 115 apo jo? Apo do të kërkojë që ligjvënësi dhe këtu pastaj teknika mund të jetë që o Gjykata Kushtetuese vetë mund të bëjë një kontroll incidental të dispozitës, ose Gjykata Kushtetuese në shqyrtimin e ankimit të vetë zotit Veliaj që ka paraqitur sot, mund të bëjë dhe interpretimin nëse do të vlerësojë që gërma C e nenit 62 të ligjit për qeverisjen vendore është antikushtetuese. Në qoftë se kjo nuk preket, atëherë Gjykata Kushtetuese nuk ka mundësi të thotë që mosparaqitja në detyrë mbi 3 muaj nuk përbën shkak për shkarkim. Kështu që do ngelet një interpretim në këndvështrimin tim se si Gjykata Kushtetuese do të ketë qasjen sa i përket mosparaqitjes në detyrë. Duhet të kemi parasysh këtu që arsyet pse ligjvënësi ka parashikuar këtë mund të jenë nga më të ndryshmet, por kryesisht bëhet fjalë për pozicione për të cilat këto janë kryetari i bashkisë është i zgjedhur, pra është mandati i sovranit i dhënë për të, dhe pa diskutim që është shumë e rëndësishme që ai të jetë në detyrë. Mund të ketë raste, pra edhe në qoftë se dispozita do rregullohej, edhe në qoftë se ti me arsye nuk paraqitesh, kjo nuk mund të jetë e pafundme. Pra në qoftë se ne supozojmë që një kryetar bashkie, le të themi, është i sëmurë, dhe kjo sëmundje zgjat 2 vjet, 3 vjet, atëherë ti nuk mund të thuash që kjo të jetë e pafundme. Ai ka raport 3 vjet, mjekësor. Po, ti ke nevojë të ushtrosh detyrat për të cilat qytetarët të kanë zgjedhur. Fryma, qyteti, sa kohë mund të rrijë qyteti pa këtë pa këtë bari? Sa kohë mund të rrijë? Dhe kjo është një gjë që duhet të Me arsye, pa arsye nuk ka rëndësi. A mund të rrijë, sa gjatë mund të rrijë një qytet pa kryebashkiak? Është një pyetje fryme, që këtë mund ta interpretojë. Sepse nuk është nuk kemi të bëjmë me një organ kolegjial, siç është parlamenti që ka 140 veta. Domethënë që janë se munguan 2-3. Po, po, po. Ndërsa kur kjo është kryetari i bashkisë është një institucion, që i cili duhet të jetë Në detyrë. S'këma është, është vetë, kryetari vetë është institucion. Po pra. Në qoftë se parlamenti është institucion me 140, veta ai është vetë institucion. Ka dhe këtej... Mund t'i bëj një pyetje, dhe, dhe këtu unë them që interpretimi do jetë çështje fryme. Po. Për mendimin tim. Do jetë çështje po, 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 po. Ja që ta mbaroj, domethënë, por po. rëndësi këtu ka. Shiko, se këto janë tani, është aq ashtu sa që është debati është edhe juristët nuk ashtu, unë kam pyetur gjithë ata, biles unë shumë juristë thoshin që ka shumë mundësi që t'ia çojnë administratives fare. Domethënë si, ashtu, po u pranua, u pranua sepse dhe është edhe rangu i lartë politik, debati i madh. Jo, nuk është pranuar. Ajo është paraqitur jo, gjykata kushtetuese. Derisa u brenda 3 orëve u caktua relatori. Caktua relatori. Nuk mundet gjykata kushtetuese administrativisht mos marrë një kërkesë në shqyrtim. Ah, Çfarëdo po. lloj gjëje të shkojë, do Mund të ndodhë. Shënohet në shënohet në protokoll. Tha Ilir. Po kjo çështje s'ka diskutim. Nga shumë juristë, unë kam që jam konsultuar kanë thënë që ka shumë gjasa që të merret një vendim të t'i çohet administrative, se është një përplasje administrative në fakt me qeverinë, me kryeministrin, me qeverinë. Çështja është që këtu e gjithë kjo situatë që që po krijohet Nga pikëpamja e zotit Veliaj që po e çon, se pastaj besoj do flasim dhe politikisht. Po, do flasim, po ta ezaurojmë një herë don... Shyqyr zotit në qoftë se ka shkelje. Se unë kam një parim tjetër me këta që e ke parasysh kur luftojnë nëpër studio që mbrojnë njërin apo tjetrin. Për çdo njeri. Në qoftë se është bërë një shkelje, është në interes të Erion Veliajt. Në ç'kuptim, dihet që Erion Veliaj tashmë ka deklaruar dhe publikisht dhe grupi i avokatëve që synim ka Strasburgun. Dhe Strasburgu merret pikërisht me procedurat. Në qoftë se këtu është shkelur procedura e e tjerë e tjerë, domethënë, atëherë ai ka një as nën mëngë për mendimin tim. Po. Por Tirana nuk mund të rrijë, nuk mund të rrijë. Ka ndajtur, por ka ndajtur, edhe ka ndajtur. Ilir Meta ta shkeli ligjin të kushtetutën dhe ligjin, ligjin. Ligjin zgjedhor ta shkeli për gati 3 vjet, 45 ditë thotë ligji, kur është vendi vakant. Për bashkinë e Shkodrës e ke fjalën? Jo vetëm Shkodrën, ishin 6 atëherë që e bëri politikisht që u bë lufta për Basha Basha Rama, zgjedhjet e marsit të 2002-shit. Po të gjitha ato bashki ti kishe përveç Tushes e Lushnjës si ishte i 2021-shit, gjitha i kishe vakant që nga që nga 2019-a. Apo ja? Po. Kështu që këtu kanë bërë, ça s'ka bërë vaki, domethënë atë kuptim në, në këtë vend. Arbër? Tani, duhet të kuptojmë diçka që. Sipas nenit 13 të Kushtetutës, qeverisja vendore nuk është zgjatim i Këshillit të Ministrave. Qeverisja vendore është një organ i cili zgjidhet dhe mandatohet nga populli dhe si i tillë i takon sovranit që ta ushtrojë dhe ushtron dhe në rastin konkret e ka zgjidhur nëpërmjet votës zotin. Kushtetuta thotë domethënë që Këshilli Bashkiak, se ka Këshilli Bashkiak ia ka propozuar Këshillit të Ministrave. Po, më fal. Ideja është e tillë që në qoftë se është zgjedhur të shkarkohet, ashtu siç është shkarkuar për mosparaqitje në detyrë, për shkak të dispozitës pikës C të nenit 62, është tërësisht e paligjshme. Në qoftë se do t'i bëjmë një interpretim sistematik dhe të zgjeruar, po edhe literal, ligjvënësi e kishte shumë të lehtë të të thoshte te pika B, dënohet për kryerjen e një vepre penale me vendim të formës së prerë nga gjykata, ose është me masë sigurimi arrest në burg ose arrest shtëpie. Për aq kohë sa ligjvënësi nuk e ka vendosur që të shkarkohet një person me vendim të formës prerë dhe ky është kusht sine qua non, nuk mund të thuhet që një masë sigurimi, që është ajo e arrestit me burg, qëndron pa arsye. Po ngado që të kthehemi, ngado që të rrotullohemi, mund të mundet t'i referohemi çfarëdo lloj legjislacioni. Po është pika 3 aty. Propozohet për shkarkim nga Këshilli Bashkiak përkatës për mosparaqitje në detyrë për një periudhë 3 mujore të pandërprerë. Po mosparaqitja në detyrë do të Kaq do ç'koment mund t'i bëhet kësaj? Mosparaqitja në detyrë duhet të jetë për raste të cilat lidhen me vullnetin e personit. Kryetari nuk është e shkruar po. Kryetari i bashkisë, kryetari i bashkisë është i zgjedhur dhe nuk ka detyrimin të shkojë përditë në punë, por ka detyrimin që të shkojë brenda 3 muajve të paraqitet një herë se ndryshe do shkarkohet në kushte çnjerëzore po them unë, që nuk do të shkojë. Në rastin konkret, ky person, pra zoti Veliaj, është me masë sigurimi arrest në burg. Dhe masa e sigurimit arrest në burg e bën të pamundur absolutisht që zoti Veliaj të shkojë dhe të paraqitet në detyrë. Ky është, ndërkohë që për sa i përket interpretimit tjetër, që zoti Spahiu bëri me të drejtë apo pa të drejtë, nëse do t'i bëjmë një interpretim të pikës 3 të nenit 115, ankimimi në gjykatën kushtetuese e pezullon efektin e vendimit të Këshillit të Ministrave. Pra, në rastin e mosushtrimit të së drejtës ankimimit brenda 15 ditëve, ose në rastin e lënies në fuqi të vendimit të Këshillit të Ministrave nga gjykata kushtetuese, Presidenti i Republikës cakton datën e zgjedhjeve. Pra, vetëm nëse gjykata kushtetuese do të rrëzojë ankimin e zotit Veliaj, ose në rast se zoti Veliaj do të tërhiqet nga kërkesa, ose nuk do t'i bënte fare ankim, atëherë presidenti do të dekretonte datën e zgjedhjeve. Kreshnik, Si zgjidhet ky ngërç i krijuar dhe sa zgjat? Se në qoftë se do gjykata kushtetuese dhe cilat janë precedentët, sa mundet kohë mund të të dojë gjykata kushtetuese për ta shqyrtuar, domethënë se atëherë i bie domethënë që të vijnë zgjedhjet për në janar. Normale. Po, tani tani do të them tre gjëra shumë të shkurtra. E para, ligjvënësit duhet të mblidhen një herë që ta mbyllin këtë histori sepse mund të hapet një praktikë shumë negative në të ardhmen dhe ky është një precedent shumë negativ. Prandaj kërkohen ndryshime të shpejta në ligjin për pushtetin vendor, për njësitë e pushtetit vendor, me qëllim që të saktësohen rastet e shkarkimit kur konsiderohet mungesë, nëse masa e arrestit shtëpiak apo arrestit me burg duhet parashikuar si mungesë apo si shkak për të shpallur, për ta shkarkuar dhe për të shpallur zgjedhjet e parakohshme, sepse tashmë nuk kemi një kryetar, kemi 20 kryetarë me procedime penale, e para. E dyta, që është shumë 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 e rëndësishme, është që kjo praktikë mundet hapi një precedent shumë negativ, sepse nesër mund të ndodhi që Nesti Angoni të bëjë një denoncim, duke u përdorë dhe nga pushteti, një denoncim ndaj kryetarëve të bashkive të opozitës. Ia fut Nesti Angoni një email për kryetarin e bashkisë Kavajës se i duhet qeverisë Kavaja para zgjedhjeve dhe boll me një procedim, fillon procedimi tani me këto emailet edhe i fut një shkarkim qeveria. Si do e trajtojnë kjo pala tjetër kur të ndodhi ky shkarkimi? Prandaj kjo histori duhet të mbyllet se mund të kalojë në një gjueti shtrigash. E treta, Gjykata Kushtetuese duhet ta konsiderojë këtë si një konflikt dhe antagonizëm mes pushtetit qendror dhe pushtetit lokal, për të dhënë një interpretim më të zgjeruar dhe për të mbyllur çdo lloj shtegu. të keqpërdorimit të pushtetit politik në në të ardhmen apo marrjes kompetencave të gjykatës nga nga ana e pushtetit ekzekutiv. Se çfarë ndodh? Në interpretimin tim shterues të kësaj dispozite për çështjet penale ka një dispozitë, është paragrafi 2, thotë me vendim të formës prerë nga gjykata. Ë? Tani del qeveria dhe thotë shkarkohet ky për çështjen penale. Po si shkarkon ti se për çështjen penale pritet vendimi i formës prerë. E katërta, Gjykata Kushtetuese në një moment krize që ka qenë në vitin 2019, ë, nuk është pezulluar në atë periudhë kur Zef Hila është shkarkuar nga kryetar bashkie. Dhe ë, mund të ndodhi që presidenti dekretoi, unë po flas në mënyrë teorike, mund të pra, dekretojë pavarësisht... Ekziston mundësia që... Ekziston mundësia. Pse ekziston? Tani një sekond, pse ekziston? Po ndodh në gjykatën kushtetuese, presidenti dekreton datën e po, zgjedhjeve dhe... Thot ai, po ma solli KQZ do t'i dekretoj, se s'ma ka sjellë po, akoma KQZ. Bravo, e tha Poli, e tha Poli me një fjali. Pra, një sekond, vetëm ta mbaroj. Konflikt me gjykatën ta mbaroj me një fjali. Po. Ta mbaroj me një fjali. Pra, mund të ekzistojë që në qoftë se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve t'ia dërgojë presidentit, presidenti deri më sot nuk ka asnjë praktikë, asnjë praktikë kushtetuese apo ligjore që të jetë pezulluar zgjedhjet e zgjedhjet e parakohshme ë në një rast të ngjashëm. Kemi disa raste shkarkimesh kryetar bashkie, por në asnjë rast nuk është pezulluar. Unë po them ç'ka ndodhur, jo çfarë duhet ndodhë. Ë? Por dhe në në prizmën e këtij precedenti, mund ndodhë që presidenti t'i dekretojë. Mund të ndodhë. Ajo çfarë duhet të bëhet është gjykata kushtetuese. Nuk mund t'i nënshtrohet një shqyrtimi gjyqësor, një gjykimi në afatet normale. Pra në afatet dymujore, siç e ka, ka një afat dymujor për ta marrë ajo dhoma e këshillimit që të relatojë dhe të vendoset kalon apo jo për gjykim. Ë, këtu është çështje emergjente dhe gjykatës mund t'i mjaftojë dhe një javë për të marrë një vendim, ata tre gjyqtarët që do e kenë, do e kalojnë për gjykim apo jo që sipas gjithë gjasave është një çështje që duhet të kalojë për gjykim me qëllim që gjykata kushtetuese të shprehet me vendim përfundimtar. Pra, mbetet në dorën e gjykatës duke i dhënë prioritet, po i japim le të themi, unë mendoj që brenda një muaji do të ishte më se e mjaftueshme që gjykata nëse e konsideron si si një praktikë Në fakt brenda tre orëve caktoi relatorin Gjykata Kushtetuese. Po. Dhe mirë ka bërë, mirë ka bërë, pavarësisht nuk i hyj atyre paragjykimeve, mund të fillojë media, ka pasur paragjykime pse i ra kësaj gjyqtare etj etj. Unë jam nga ata që besoj te tek Gjykata Kushtetuese dhe mendoj që Gjykata Kushtetuese do t'i japi precedencë për shkak të interesit të lartë të publikut për këtë çështje dhe fundja zgjatja 30 ditë e zgjedhjeve nuk humbet asgjë dhe duhet të prevalojë interesi dhe respektimi i të drejtave kushtetuese në këtë rast Dhe në momentin kur kemi dispozitën dhe parimet e nenit 115 të Kushtetutës, të cilat bien ndesh me referencën ligjore të ligjit për organizimin e pushtetit lokal, mendoj që Gjykata Kushtetuese mund ta zgjidhi këtë ngërç politik dhe debat mediatik që ka ngjallur. Mund ta dekretojë presidenti? Ka precedent? Dekretoi pa pa pritur vendimin e Gjykatës Kushtetuese. Kushtetuta e ka të qartë veprimet që duhet të bëjë presidenti dhe presidenti nuk duhet ta bëjë këtë derisa Gjykata Kushtetuese të shprehet. Uh, unë bashkohem me mendimin që Gjykata Kushtetuese siç ka treguar që me trajtimin e shpejtë dhe shqyrtimin e rastit, mendoj që do ta shqyrtojë uh, brenda një kohe të shkurtër, duke garantuar, duke pasur parasysh dhe rëndësinë e rastit dhe garantimin e një vendimmarrje lidhur me precedentin, sepse ky do të jetë një precedent lidhur me këtë rast të dispozitës, ka pasur raste të tjera, kur kryetar bashkie, kryetar komunash janë shkarkuar, por asnjëherë kjo është kjo është hera e parë që aplikohet gërma C e nenit 62. Kështu që unë mendoj që Gjykata Kushtetuese do ta shqyrtojë shpejt këtë dhe nuk do të jetë nevoja që të ketë ndonjë nxitim apo ndonjë dalje jashtë kornizave kushtetuese sa i përket sjelljes së presidentit të Republikës. A mund të ndodhë kjo? Ne po themi ça parashikon Kushtetuta. Kushtetuta thotë që në këtë rast pezullohet shkarkimi Dhe derisa Gjykata Kushtetuese të shprehet, do duhet që të pritet vendimi i saj. Po sa zgjat do? Procedurat e tjera sa kanë zgjat? Ajo që ju vijnë nga të zgjedhurit, nga parlamenti, e kanë e kanë rregulloren e brendshme, e kanë me Si rregull, një çështje në Gjykatën Kushtetuese duhet shqyrtohet në fazën e parë brenda 2 muajsh, por në këtë rast, kjo është një nga ato raste që ka nevojë për një vendimmarrje të shpejtë, referuar edhe afateve që parashikon Kushtetuta sa i përket pjesës tjetër të procedurave. Kështu që unë mendoj që Gjykata Kushtetuese do ketë një shqyrtim të shpejtë të rastit dhe nuk besoj që do ketë vonesa. Dhe kjo është në sjelljen normale të Gjykatës Kushtetuese. Pra, ka një prioritet, flitet për një konflikt, konflikt mes pushtetit vendor dhe pushtetit qendror që duhet të ketë një zgjidhje, pavarësisht se cili do të jetë interpretimi i gjykatës. Jemi para një rasti që Gjykata Kushtetuese besoj biem gjithë dakord, duhet të interpretojë ato boshllëqe, ato nene të cilat nuk përputhen midis ligjit për pushtetin vendor dhe Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Presidenti i Republikës së Shqipërisë është garanti i Kushtetutës sipas Presidenti apo Gjykata po, Kushtetuese? Po, Gjykata Kushtetuese, po dhe Presidenti bën balancimin e gjithë pushteteve. Gjykata Kushtetuese është garanti dhe Presidenti ka të gjitha mekanizmat duke përfshirë pushtetin ekzekutiv, pushtetin legjislativ dhe pushtetin gjyqësor. Çfarë ndodh? Nëse Presidenti del kundër një organi kushtetues apo hapur kundër Kushtetutës, atëherë këtu nuk flasim më pastaj për ligje, për Kushtetutë, për rregulla. Presidenti i Republikës duhet të zbatojë ato nene të cilat vijnë drejtpërdrejt dhe lidhen me caktimin e datës së zgjedhjeve pasi të përfundojë ankimi i të zgjedhurit vendor dhe është detyrim kushtetues. A duhet a mundet ta kalojë Gjykata Kushtetuese në në Gjykatën Administrative? E thamë disa herë, e thamë pothuajse të gjithë, është konflikt kushtetues, nuk është konflikt që mund ta zgjidhë Gjykata Administrative. Se po flasim për shkarkim të Këshillit të Ministrave dhe nuk po flasim për pjesë të veçanta të ligjit të cilat mund të atakohen nga pushteti vendor në gjykatën administrative. Këtu flasim për kompetenca midis pushtetit vendor dhe pushtetit qendror që u tha. Tashmë, pavarësisht shpejt apo vonë, në këndvështrimin tim, Gjykata Kushtetuese duhet ta interpretojë sepse është një rast i veçantë. Nuk ka ndodhur ndonjëherë shkarkim në këtë formë, pa me propozim të Këshillit Bashkiak për nenin 62 gërma C e ligjit dhe me, pastaj me miratimin e Këshillit të Ministrave. Dhe tashmë për ta zgjidhur një herë e mirë dhe për të dhënë dhe interpretimin, sepse kemi pasur shumë raste, e tha Kreshniku më herët, të ndalimeve të kryetarëve të bashkisë, duke ruajtur dhe atyre të drejtave dhe garancitë kushtetuese, Gjykata Kushtetuese duhet të japi mendim përfundimtar në interpretim të të gjithë trupës. Për mendimin tim, nëse një zgjidhje që mund të kishte që në fillim kjo çështje ishte që çdo kryetar bashkie, pavarësisht rastit, pra sot po flasim për Tiranën, nëse kanë masa sigurimi, arrest në burg dhe kjo masë qëndron të paktën deri në gjykatën e apelit, duhet të japin dorëheqjen për të zgjidhur këtë situatë dhe për të ardhur aty ku thotë Poli që interesi i shumë qytetarëve. Po interesi i gjithë qytetarëve, interesi i një bashkie morale pastaj individuale. Në po, pra, botë, po, në botë kjo këto kjo është individuale, morale, ligjore. Po ti jepet dorëheqja. Dhe ti ke një përgjegjësi para çdo kryetar bashkie ose çdo i zgjedhur deputet e tjera që ka marrë një mandat nga qytetarët, ka një përgjegjësi te qytetarët si fillim. Dhe nëse ti vazhdon dhe nga burgu pretendon se je kryetar bashkie apo çfarëdo lloj po, pra. kryetari tjetër, atëherë këtu pastaj futemi në këto ngërçe kushtetuese që duhet t'i zgjidhë gjykata kushtetuese. Arbër. Unë besoj që garancia që i jepet një të zgjedhuri vendor nga pushteti i tretë që është pushteti gjyqësor, janë pikërisht këto garanci procedurale. Nuk mund të flasim vetëm për zotin Veliaj, por ka edhe raste të tjera të kryebashkiakëve të tjerë, jo vetëm të Shqipërisë, por është kryetari i bashkisë i Stambollit, i cili është arrestuar me të drejtë apo pa të drejtë, është çështje tjetër, por pikërisht këto garanci ligjore dhe kushtetuese ia jep pikërisht për të siguruar pushtetin e pavarur dhe autonom të qeverisjes vendore. Unë besoj që gjykata kushtetuese tani më është një lajm i mirë për gjithë rrethin e juristëve dhe është një gur prove për gjykatën kushtetuese. Nëse gjykata kushtetuese do të ngrihet në lartësinë e situatës, unë besoj që zoti Veliaj do të dalë i fituar dhe kërkesë ankimi i tij do të pranohet. Unë besoj që i ka të gjitha shanset ligjore për t'u pranuar si, si ankim. Unë besoj që jo vetëm kjo është çështja ime e brendshme, por zoti Veliaj dhe mund të krijohet një precedent i rrezikshëm. Dhe janë katër precedentë të rrezikshëm që mund të krijohen mbi rastin e zotit Veliaj. Cilat janë këto precedentë? Së pari e preku zoti Spahiu që kemi të bëjmë me një kallëzim i cili vjen nga një person anonim, nga një person. Mirë, garancia nuk është, garancia nuk është Këshilli Bashkiak, se Këshillin Bashkiak do e kontrollon kryetari i bashkisë. Është një lloj filtri, është një lloj garancie. Pra është një precedent që secili prej qytetarëve të Republikës së Shqipërisë, dashakeqës apo jo, mund të bëjë një kallëzim anonim dhe prokuroria e posaçme nëpërmjet disa truqeve proceduriale duke mos i regjistruar emrin dhe duke e mbajtur një çështje 5 vjet. Pse nuk bëjnë o Arbër? Po e ja të, të them unë shifra. Pra, 1000 bëjnë në në muaj. Të lutem. Puna është ça gjen mbi atë kallëzimin. Një. Po precedenti i bëni populiste gjëra të shkruar lidhje. Precedenti i dytë i rrezikshëm është caktimi i një mase sigurimi për një person i cili është në detyrë, nuk rrezikon që të të largohet, nuk rrezikon që të kryejë një vepër penale po aq të rëndë ose më të rëndë. Precedenti i tretë është mënyra e shkarkimit të zotit Veliaj dhe mënyra e gabuar se si u zgjodh. Pra ishte një vendim, a është një vendim politik? Patjetër që është vendimi politik. A ishte një vendim i pritshëm? Patjetër që ishte një vendim i pritshëm. A është një vendim i ligjshëm? Patjetër që jo. Dhe precedenti i katërt që është akoma më i rrezikshëm është që besoj që presidenti i Republikës nuk do të bjerë në grackën e Këshillit të Ministrave, sepse Këshilli i Ministrave ka bërë edhe diçka tjetër. I ka çuar shkresë nëpërmjet sekretarit të përgjithshëm Komisionit Qendror të Zgjedhjeve pa e publikuar në fletoren zyrtare. Pra është publikuar një ditë më vonë në fletoren zyrtare, pra pa hyrë në fuqi. Vendimi i Këshillit të Ministrave që të hyjë në fuqi dhe të marrë fuqi ligjore duhet botohet në fletoren zyrtare dhe më pas mund t'i çohet institucioneve. Ndërkohë që institucioneve i është çuar një ditë përpara se të hynte në fuqi dhe të botohej në fletoren zyrtare. Pra i gjithë ky ngut për të mos respektuar të drejtat dhe garancitë kushtetuese që jep jo zotit Veliaj, po një të zgjedhuri vendor. Unë besoj që është një precedent i rrezikshëm dhe gjykata kushtetuese duhet të ngrihet në lartësinë e situatës për të pranuar ankimin e zotit Veliaj. Në qoftë se ankimi i zotit Veliaj do të rrëzohet, sepse e dëgjova Polin që tha që po bëhet e gjitha për Gjykatën Europiane të Drejtave të Njeriut. Që të shkosh në Strasburg, e para duhet Pikërisht për këtë doja të pyesja. Duhet të shterosh. Për këtë doja të pyesja don sepse tek e fundit zoti Veliaj tani do nuk kontrollon veç 4 metrave katror të qelisë së tij nuk kontrollon asgjë, as bashkinë e Tiranës, gjithë drejtuesit e bashkisë janë jashtë kontrollit të tij. Partia e tij. Dhe për ça i duhet ky mandat dhe për ça Ky ky post. Ju po më ta quajmë honorifik. Ju po më detyroni mua të them që me miq të tillë nuk të duhen armiqtë, po këtu. Jo, pyetja është gjetkë, don ça favori ka ai si i pandehur duke qenë në postin e kryetarit të bashkisë? Zoti Veliaj. Se më shoh ndonjë arsye tjetër do. Ja e ke arsye Sali Berishën, për çfarë e donte opozitën? Për të vajtur te gjyqi si kryetar opozite. Qëndrojmë te Veliaj. Dhe Veliaj shkon në gjyq jo për korrupsion, po si kryetar bashkie. Do i heq këto paralele politike sepse nuk jam thirrur në cilësinë. Jo, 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 e kam fjalën don ça ka benefite, ka përfitime juridike, proceduriale duke qenë është i besuar në zyrë dhe dhe jo një qytetar i thjeshtë. Është i besuar nga populli dhe mbi 140.000 njerëz e kanë besuar në Tiranë. Dhe sigurisht që ka kandiduar në logon e Partisë Socialiste, po ka kandiduar zoti Veliaj, nuk ka kandiduar dikush tjetër. Që do të thotë që është në mbrojtje të të drejtave të tij kushtetuese. Tani se çfarë do të përfitojë zoti Veliaj, kjo pyetje duhet t'i bëhet pikërisht atij dhe jo, jo unë. Unë besoj dhe nëse do të isha mbrojtësi i zotit Veliaj, unë besoj që mbrojtësit e zotit Veliaj po bëjnë një punë në këndvështrimin tim jo të lavdërueshme. Janë të vakët, janë pa perspektivë juridike dhe janë pa strategji. Dhe mbi të gjitha, atë që zoti Veliaj e bënte më mirë se kushdo tjetër në këtë vend, PR-in, mbrojtësit e zoti Veliaj zgjedhin që të bëjnë një PR shumë të dobët. A ka qenë strategjia e mbrojtjes e zotit Veliaj më e mira e mundshme duke sulmuar prokurorë, Atë Çamin e bëri agjent të grekut, njërin e bëri, duke i sulmuar të gjithë që kishin të bënin me të. Procesin penal tani, apo jemi ke ky që po flisnim? Jemi duke folur edhe për proces, se të lidhura janë. A mendoni do se bëri një gabim të madh strategjik në mbrojtjen e tij, nëse kemi parasysh ça po ndodh tani në Francë? Kemi ish presidentin Nicolas Sarkozy, i cili dënohet me 5 vjet në gjykatën e, e faktit, 5 vjet burg. Dhe në vendim thuhet doon që duhet ta nisi pavarësisht se është vendimi i formës së prerë, ekzekutimi i vendimit duhet të nisi menjëherë. Dhe. Kjo ndodh do gjithë komentatorët aty thonë do që i ka krijuar marrëdhënie tejet të tendosura me sistemin e drejtësisë që kur ishte president, me deklarata që kritikonte sistemin e drejtësisë dhe do mori dhe një nisëm legjislative Poli do që kërkonte do të hiqte këtë gjykatësin paraprak. Po. Se dinte do që nuk po funksiononte. Dhe do gjithë sindikata, se aty gjykatësit kanë sindikatë, i dolën kundër. Dhe tani do është duke duke kaluar në është në në një në një në një ferr. Në Francë ka bërë bujë sepse presidentët përgjithsisht një lloj si në Jo, jo, të kthehemi këtu tek zoti Veliaj don. A ndoqi don ti si avokate don, si e shikoni? Ju duk duk mbrojtësi mbrojtje. Strategjia e mbrojtjes secili është e vendos klienti bashkë me avokatët e tij. Dhe ka strategji mbrojtje të që ti, që ti bën mbrojtje profesionale, pa pasur asnjë lloj konfrontimi me prokurorin, se me gjykatën si rregull nuk këshillohet në asnjë rast. Ka strategji të tjera dhe veçanërisht ke personazhet publikë, synojnë apo kanë tendencën që të krijojnë më tepër për opinionin publik, se sa për vetë rastin e tyre, faktin që sipas tyre, sipas këndvështrimit tyre, kanë të drejtë duke sulmuar prokurorin apo aktorët e tjerë, në disa raste ka konfrontime me gjykatën, për shembull, duke i akuzuar për elementë të ndryshëm. Unë personalisht e shoh strategji të gabuar, për faktin sepse pa diskutim një proces gjyqësor si rregull duhet të jetë rezultat i provave që shqyrtohen dhe asaj që është e vërteta procedurale deri në fund të procesit, po mos harrojmë që në fund të ditës dhe prokurorët dhe gjyqtarët janë njerëz që pa diskutim sjellja e të pandehurit në proces ka një ndikim tek qasja që ti ke ndaj vendimmarrjes. Kështu që pa diskutim nuk e di sa e konsultuar ka qenë edhe se si e ka pasur zoti Veliaj strategjinë e tij, por në këndvështrimin tim nuk është diçka që është e sugjerueshme për për klientët. I pandehuri bashkë me mbrojtësin duhet të synojë që argumentat e tij t'i kanalizojë brenda atyre që janë provat, që janë argumentet ligjore, pa diskutim duke bërë edhe interpretimin e tyre në gjykatë. Kështu që pastaj okay. është çështje Flasim për aspektin politik tani. Kreshnik, si e po. shpjegon këtë don lufta është e shpallur tash në mes mes Veliajt edhe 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 Ramës. Po, unë jam unë jam shumë kurioz dhe dua të vëzhgoj disa detaje që do të ndodhin pas ankimit, sepse mendoj që uh, ankimi që bëri në gjykatë kushtetuese Erion Veliaj ndau përfundimisht, publikisht, zyrtarisht, politikisht Erion Velinë me Edi Ramën. Uh, sepse nëse deri dje e konsideronte si një mbështetje dhe bënte thirrje për të votuar Partinë Socialiste. Mish e thua, më thoshte, jemi si mish me thojë. Edhe, edhe, edhe në 11 maj, mendoj që kjo situatë nuk po ndodh sot. Erion, er, duhet ndjekur me vëmendje se çfarë do të ndodhë, sepse çfarë do të ndodhë me Erion Velinë, çfarë do të ndodhë me njerëzit e afërm të Erion Velisë, çfarë do ndodhë me çështjen penale, çfarë do ndodhë me çështje të cilat kanë qenë nën hetim, jam shumë kurioz të shikoj nëse do të rëndohet pozita procedurale e Erion Velisë pas kësaj lufte politike apo jo, sepse kjo na bën të kuptojmë shumë, qoftë politikisht, qoftë juridikisht, qoftë për varësinë, qoftë dhe për pavarësinë Çfarë mund t'i rëndohet më në qeli është? Në qeli është, telefonin s'ia lënë më, ankohet që të, po ia cenojnë të drejtat si i burgosur. Flas për flas për çështjen penale. Me të po, pra. drejtë, zonja Qeleshi tha bër, kishte një këndvështrim shumë të saktë për sa i përket strategjisë që zgjedh mbrojtja, por që thonë mbrojtja është në varësi të vullnetit që ka uh, i pandehuri dhe unë di të them një gjë që gjykata e apelit uh, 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 ka qenë duke ndryshuar masën e sigurimit nëse në periudhën nga nga GJKKO-ja e shkallës parë që vendosi masën e arrestit nuk do të kishin ndodhur gjithë ajo përplasje mediatike dhe politike mes Erion Velisë dhe, dhe prokurorisë dhe ato përgjime telefonike që dolën dhe më pas u përdorën nga akuza si. si si një arsye për të legjitimuar masën e arrestit me burg, duke justifikuar që Erion Veliaj nuk mund të lihet i lirë sepse mund të pengojë hetimin. Pra, t'i kthehemi pak asaj që ka ndodhur. Pra, unë mendoj që nëse nuk do të kish ndodhur përplasja politike mes mes mbrojtjes të pandehurit dhe prokurorisë, nuk është çudi që gjykata kishte marrë një vendim për zbutjen e masës sigurimit në apel për ta kaluar në arrest shtëpiak ku mund të ishte krejtësisht e ligjshme, sepse edhe nga arresti shtëpiak mund mos pengohej hetimi, siç ka ndodhur për shumë subjekte, domethënë unë kam mbajtur të njëjtin qëndrim për shembull edhe për Po, a nuk ekzistonte rreziku i manipulimit të dëshmitarëve dhe i prishjes së provave? Sepse po pse çështja është po, komplekse, po. kemi një ish deputete, ish kryetaren e Komisionit të Ligjeve, po. që duke qenë kryetare e Komisionit të Ligjeve, i bënte presion Në favor të Erion pra, Veliajt një dëshmitareje. Pyetja juaj është me shumë vend, por mos harrojmë një gjë, që kemi dy Erion. Erioni përpara arrestimit, ë, ka qenë një Erion që shkonte dhe i konsideronte si koleg po. deklaratat e tij po. prokurorët dhe ka qenë bashkëpunues, ka qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nuk kërkoi azil, u kthye në Shqipëri. përsëri për t'iu përgjigjur hetimit etj etj, pra nuk i është fshehur hetimit në asnjë rast dhe kjo është tregues. Për një njeri të akuzuar për korrupsion dhe për nja pesë akuza të tjera të rënda, ti beson se Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të bëhen një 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 rifuxho, mund të bëhen një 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 strehë, të japin strehim politik? Shtetet e Bashkuara jo, por avioni kalon tranzit për Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe në shumë vende tjera. Edhe në Zvicër, po. Në shumë vende tjera i nderuar po. dhe uh, uh, ekzistojnë mundësitë në shumë shtete neutrale të cilat uh, në mos të marrësh azil politik të uh, menjëhershëm, uh, për shkak të përplasjeve politike, sepse këto janë subjekte politike dhe boll të tregosh ku di unë protestat, përplasjet e tjera e tjera, ta ta politizosh procesin dhe të përfitosh kohë, 2 vjet, 3 vjet derisa uh, gjykatat apo autoritetet e atij vendi të marrin në konsideratë, po mos dal nga nga analiza ime. Uh, tani e të kthehem te pyetja juaj që mos ju marr dhe hapësirën dhe kohën, mendoj që uh, përplasja politike është evidente, Ndonëse mendoj që përtej kësaj as Erion Veliaj dhe es as Edi Rama nuk do eskalojnë në akuza të Pikërisht për këtë doja të pyesja. Mendoj, Kjo prishje jo, nuk do. qëndron po. deri këtu në këtë pikë apo mundet të përshkallëzohet? Sepse ka dy skenare. Ka skenare don si ajo që bëhet një një pakt, bëhet një deal që dënohesh me një minimum vitesh burgu dhe paratë që ke dhe pronat që ke t'i gëzosh. Por ka dhe don po. që, siç thotë populli, don kur konflikti shpallet, çelësat në det. Ka dhe kur pranon po. paktin dhe ul kokën. Por ka dhe si për shembull që bëhesh i penduar dhe fillon tregon shokët. Atëherë, Politikisht të dy kanë një eksperiencë që e kuptojnë shumë mirë që nëse sulmojnë njëri-tjetrin me akuza politike apo me akuza penale, të dy dalin të humbur. Ë? Dhe padyshim që i humburi më i madh do të ishte Erion Veliaj nëse do t'i hapte një luftë. Ta mbaroj, vetëm ma dëgjo deri në fund, ma dëgjo deri. Erion Veliaj e ka pasur në dorë këtë ta bëjë mbas mandatit të dytë. Nëse mbas mandatit të dytë do krijonte LSI-në brenda, pra atë një parti të re brenda PS-së, ë unë kam gjithë ato ë teoritë e mia që situata nuk do ishte siç është sot. Kur Erion Veliaj nuk e pati guximin që të krijojë një parti politike, një forcë për t'iu kundërvënë pushtetit qendror dhe brenda Partisë Socialiste, mendoj që nuk do ta bëjë tani që e kanë braktisur dhe shokët dhe besnikët më të ngushtë që i ka pas qoftë në Lëvizjen Mjaft, qoftë në GNCN, qoftë në Këshillin Bashkiak, qoftë ata që kanë përfituar në në bashki. Po as as Arben Ahmetaj nuk krijoi ndonjë LSI. Më dëgjo pra, As Arben Ahmetaj nuk krijoi ndonjë LSI zoti Spahiu. Po, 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 është ndryshe të bësh luftën nga Zvicra dhe ndryshe nga qelia e 313 e, e burgjeve të Durrësit. Tani, më dëgjo pak me kujdes. Erion Veliaj ka përdorur. plumbin e fundit që është ankimi në gjykatë kushtetuese. Dhe Poli Hoxha si janë një analist shumë inteligjent, e tha me të drejtë që uh, Erion Veliaj do të përdori atë që përdori Berisha dhe shumë të tjerë apo Ilir Meta e shumë e shumë politikanë tjerë të cilët e duan statusin politik për t'u gjykuar me atë imunitet politik. Edhe Erion Veliaj do që të gjykohet me statusin e kryetarit të bashkisë. Mos mendoj që Erion Veliaj ka ende aspirata për t'u kthyer në PS dhe për të marrë Partinë Socialiste. Ajo është një histori e mbyllur. Partinë Socialiste s'e mori dot as Ilir Meta, as Ben Blushi, as Fatos Nano të kthehet, ë, partia në Shqipëri nuk i merret dot askujt nëse nuk ta trashëgon apo dhuron kryetari. Dhe çdokush të jetë i bindur që Erion Veliaj këtë nuk e bën për luftë politike, e bën për mbrojtje juridike, ë, që të shkojë të gjykohet si kryetar bashkie okay. nga GJKKO-ja. Poli? Shiko, unë kam një, domethënë, kjo është shumë interesante, kjo, domethënë, se dhe sot titujt ishin hapur pas 7 muajsh, nuk e ka ngacmuar, ka hedhur ndonjë ndonjë kështu, ndonjë kunj, siç e the ti në fillim, tani ka ardhur radha Erion Veliajt t'i hedhë ndonjë kunj, ishte një moment që tha kur të flas unë, dhe këtu dua të kapem, shkruajti në TikTok dhe jo dhe vetëm në TikTok, TikToku i mbyllur nga Rama. Po, që është i ndaluar. Po, po, është mesazh më vete. Në TikTok tha që kur të flas unë, kur të filloj të flas unë, ti do bëhesh breaking news, po. lajmi i fundit. Ti do bëhesh lajmi i fundit. E hoqi. Pak media e kapën, e la një ditë dhe të nesërmen e fshiu dhe këtë mesazh. Tani, kjo çështja, unë sot nuk e marr si hapje lufte këtë, uh, biles unë kam dyshimet e mia që Edi Ramës nuk i intereson ta, ta provokojë deri në hapje lufte në kuptimin e vërtetë të fjalës luftë. Edhe Arben Ahmetaj, siç e tha shumë mirë nga komforti që e tha i Zvicrës andej, prap çerek lufte hapi, edhe tani dhe ai e ka mbyllur fare. Kishte paralajmëruar një intervistë të tretë, nuk u bë as ajo. Çështja është që unë nuk shikoj një luftë tani për tani. Luftën do ta shikoj me akte. Pse? Ne ne dim kaq gjë, domethënë që unë kam frikë që në qoftë se gjykata kushtetuese, në qoftë se Edi Rama nuk do bënte këtë që bëri, se një vit e gjysmë është, bashkinë e kishte aty, jo, po gjoja pa kryetar. Tashi ne e dim shumë mirë, ai u bë kryetar vetë, ai është bërë kryetar vetë. Apo ja, vinte atje, tha jam unë, e mori në drejtimin, po donte mbante vetë bashkinë me një telefon, 100 metra e ka, vinte 5 njerëz besuar aty, i kontrollonte, ngarkonte një grup pune, është, janë pallavra. Unë kam një dyshim, ose një indic, jo, që e vetmja mënyrë për t'i dhënë një dorë Erion Veliajt, a, për të, për të shkuar pastaj deri në Strasburg, unë këmbëngul, domethënë deri në Strasburg, sepse ai e di shumë mirë që e ka situatën shumë rëndë me çfarë ka hetuar SPAK-u, me çfarë i ka ndalë rrugës, dhe më e keqja është që shumica e njerëzve dhe ata që janë të pandehur, se s'është vetëm Erion Veliaj, që janë një, një varg biznesmenësh e tjerë e tjerë dhe ish punonjës të kompanive apo të OJF-ve të bashkëshortes, kanë folur. Kanë folur. Ka 13 akuza, Ilir. 13 akuza. Sikur këta janë juristë dhe e din sikur minimumin, sikur vllain të kesh gjyqtar, e ke parasysh një, një akuzë është me 6 episode, po ka shumë akuza. Po, tani është në situatën juridike ka shumë të vështirë. E vetmja shpresë e tij e tjerë e tjerë është rruga drejt Strasburgut dhe rrugën drejt Strasburgut ja hapte gjykata kushtetuese. Kush ja hapi gjykatën kushtetuese? Ja hapi Edi Rama me këtë veprim, për mendimin tim. Dhe unë do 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 quaja hapje lufte, unë do ta vija titullin Plas lufta Veliaj Edi Rama, kur Erion Veliaj me gjithë rrjetin e mediave që ka jashtë, e vërtetuar, të hapte atë luftë me Edi Ramën që hapi me prokurorët. Dhe me prokurorët e hapi në ajër, kot bëri atë gafën e madhe juridike, të gjithë juristët bien dakord me ato sulmet, sepse dhe u përgjua që porosiste, Çështja është që të hap luftë dhe le ta fillojë nga pak, të hap kutinë e vet Pandorës, unë e kam thënë në këtë emision që në fillim ai zotëron kutinë e Pandorës, sepse Tirana është ekzekutimi si të hapi luftën në media. I ka më salçiçe për t'ju dhënë, o Poli, nuk ka më salçiçe. 12 vjeçar, urdhëro? Nuk ka më salçiçe për t'u dhënë. Indulgjenca nuk ka. Si ta hapi këtë luftë? Si, si, si ta hap këtë luftë, të më dërgojë mua më një mesazh. Që në datën kaq, në orën kaq, më ka ardhur X në emër të Edi Ramës e ja botoj unë. Të filloj më të ngacmoj, të filloj më të flas. Se folja pastaj përfundimtare është bashkëpunim me drejtësinë, që është rruga e cila atë për mua i shlyen mëkatet e tij, një, i rikthen fytyrën, i rikthen dinjitetin pavarësisht nga asaj që do bëj bashkëpunimi, i heq Shqipërisë një të keqe të madhe siç është korrupsioni i ekzekutuar në Tiranë dhe i lidhur shumë me krimin e organizuar dhe në këtë në këtë pikëpamje, por kjo pastaj ka anën tjetër. Kjo ka anën tjetër. A e ka atë guxim, atë burrëri për ta bërë këtë? Dhe a është garancia sepse ne çfarë s'po dëgjojmë? Ka indicio që këta të, të, të jo indicio, po unë e kam verifikuar dhe në terren, që ka indicio që këta po, po kërcënojnë njëri tjetrin, po e heq Erion Veliajn, që po kërcënojnë njëri tjetrin në kupolën e Partisë Socialiste. Jo vetë direkt, se nuk guxon njeri një ministër të kërcënojë Edi Ramën, por ministrat më nuk janë të vetes Baba Rama. Kujt janë? Janë shumë nga ministrat që kanë buxhete të mëdhenj, janë biznes. Janë, janë të, të grupeve të caktuara të cilët ia dinë vlerën qenies atje në këtë pozicion dhe këtij biznesi dhe nuk, të, nuk e lëshojnë. Dhe ata i japin porosi kryeministrit, mos ma prek Polin. Mos më se po prek biznesin tim, nuk i intereson emri i Polit apo i X-it. I intereson biznesi që duhet të vazhdojë. Dhe kjo situatë është, dhe këtu, këtu janë në dijeni edhe ambasadat e tjera e tjera, dhe i disave ju janë shtuar edhe mbrojtja. Çështja është, çështja është që në gjithë këtë lloj situate, Erion Veliaj do vazhdojë dhe do ndjekë një, një rutinë dhe gjykatët, procedura, Strasburgu e tjera e tjera, Apo do hap luftë? Fjala luftë është pallavër për mua tani për tani. Sepse nuk ia ndien fare Edi Ramës, biles Edi Rama humbjet, është e vërtetë politikisht se nuk jemi këtu në Francë, nuk jemi as në Danimarkë, që të dalim neve të nesërmen dhe të themi, në qoftë se gjykata kushtetuese i jep të drejtë Erion Veliajt shkarkimi i jashtëligjshëm, edhe të themi ne s'ka turp Edi Rama, shkeli kushtetutën, mori qeverinë. As ia ndien fare se s'ka patur turp kur i kanë kapur bashkëpunëtorët më të ngushtë, zëvendësin e tjerë tjerë, Përkundrazi, përkundrazi i merr dhe i kthen në fitore dhe thotë, po, ne gabojmë, e ke parasysh, ne gabuam, po gjykata kushtetuese, ja ne e respektojmë vendimin e gjykatës kushtetuese. Beson që gjykata kushtetuese do japi vendim kundër Edi Ramës? Kush e këtoj, kaq Kushtetuesja i jep, tek e larta, dëgjo, po të ishte çështje tek e larta, jo. do filloja të mendosha. Kushtetuesja, dëgjo, unë kam besim te kushtetuesja. Pse? Dëgjo, relatorja, relatorja më që i po ka rënë. një vendim Dëgjo më, relatorja që i ka rënë. Është një vendim që i ka dalë kundër. Presidentit Meta, relatorja, po. zonja. Po një është ajo, një. Po dakord, po dakord. Po relatorja, po janë kur ngrihet dora aty. Për mendimin. Janë nëntë veta, sa janë ato? Dëgjo një sekondë. Po. Nuk është gjykata, shiko, ka pjesë shumë të mëdha të sistemit të drejtësisë, Baba Ramo, që duart e Edi Ramës janë të gjata. Te gjykata kushtetuese nuk janë dhe aq të gjata. Ti duhet të dish një histori dhe po e them, u bë një luftë e madhe për gjykatën kushtetuese, u desh ndërhyrja e amerikanëve nëpërmjet SPAK-ut për të për çështjen e Encrochat, Sky Encrochatit. Po. U hodhën dhe shumë para e tjerë e po, tjerë. Po, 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 jam dhe. Dhe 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 po të ishte se kishte ndikim Edi Rama, ha? Se ore Pëllumb Gjoka nuk fliste me Sali Berishën, as me mua. Fliste me Edi Ramën. Ditë për ditë. Po, Rama e di që me miellin e gjermanit nuk bën shaka. Dhe në qoftë se po. dëgjo një sekondë, unë i kam lexuar ato Encrochatet, se s'ka dalë asgjë. Dhe në qoftë se, qoftë se hapen ato, dhe në qoftë se vazhdojnë hetimet, se çfarë ka bërë? S'i ke lexuar, thotë. Edhe Qyno i kishte lexu, po. Se çfarë kanë bërë, po mirë më Qyno i publikoi, është tjetër gjë. Çfarë kanë bërë, çfarë kanë bërë në zgjedhjet e 2021-shit, ata njerëz për këtë qeveri, aty del hapur. Kështu që mos mendo ti se Edi Rama, Edi Rama për çështje shumë të forta ka ndikim tek tek gjykata kushtetuese dhe në fakt gjykata kushtetuese nuk ka treguar ndonjë cedim kush e di çfarë si gjykatat e tjera. Për mendimin tim këta janë juristë Por nuk ka bërë po, veprime të forta. Të, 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 nga tre juristët. A është e pavarur, a është autonome apo Jo, gjykata në apendiksi e tregoi të paktën me zyrës juridike të Ramës. Tatim fitimin e profesioneve të lira që erdhi ndesh, ka qenë rasti i vetëm që është vënë në provë për hir të së vërtetës. Jo, ka dhe raste të tjera me Butrintin, me Po them gjëra ah. që ah. i kanë ardhur ndesh Këshillit të Ministrave për një efekt i cili ka qenë. Të paktën tatimi për profesionet e lira, tatim fitimi ka qenë një akt administrativ, po me fuqi të përgjithshme, nuk ka qenë individual. Kështu që besoj që gjykata kushtetuese kësaj radhe duhet që të jetë në lartësinë e situatës dhe të pranojë kërkesën. Mendoj që gjykata kushtetuese e ka integritetin për të vendosur. Në rastin konkret, gjëja që mua më vjen keq, po të paktën nga juristët nuk duhet ngatërrohet, gjykata kushtetuese nuk interpreton ligjin. Dhe as nuk thotë që ky ligji Këshilli i Ministrave ka bërë mirë, është e drejtë apo s'është e drejtë. Pra që ne të themi që vendimi është i paligjshëm, nuk është e saktë. Themi është i padrejtë, themi që ligji është i keq dhe duhet ndryshuar, jemi dakord. Gjykata Kushtetuese në këtë rast do vlerësojë vetëm nëse shkarkimi i zotit Veliaj është në përputhje, pra neni 62 gërma C është në përputhje me nenin 115 një të Kushtetutës apo jo. Kjo është ajo që do shqyrtojë. Se nuk mund të thuhet që Këshilli Bashkiak ka shkelur ligjin se ka propozuar shkarkimin. Jo, sepse ligji ia urdhëron këtë. Dhe Këshilli i Ministrave ka vepruar mbi bazën e këtij propozimi. A s'duhet të jetë kështu? Biem gjithë dakord, siç e thamë që parë, që ligji nuk është në rregull. Por Gjykata Kushtetuese këtë do shqyrtojë, që mosparaqitja në punë, pavarësisht arsyes, siç e ka gërma C, është në përputhje me Kushtetutën, a mund të përbëjë shkelje të rëndë në kuptim të Kushtetutës? Dhe unë vlerësoj që Gjykata Kushtetuese i ka dhe kapacitetet profesionale, pastaj pjesa e integritetit, kjo është një gjë që dhe ne e kemi të diskutueshme, besoj që do kenë një vendimmarrje që unë mendoj duhet të jetë e shpejtë dhe duhet të jetë e drejtë. Unë e shoh që kryeministri 12 vite ka arritur të kapi shumë institucione dhe institucionet e drejtësisë me forcë, pavarësisht se ka pasur segmente të caktuara si prokuroria e posaçme që mund të ketë bërë një farë rezistence, po ka është përpjekur ose ka tentuar që të kapi këdo, vetë i sulmon, vetë i ka zgjedhur kryesisht, ka sulmu ILD-në, ka sulmu Këshillin e Lartë të Prokurorisë, Këshillin e Lartë Gjyqësor. Njëjta situatë mendoj që është dhe në Gjykatën Kushtetuese me shumë vendime tani mos t'i përmendim, ishte një rast flagrant, ishte rasti ku Gjykata Kushtetuese për pjesën e ndërtimeve pa leje në Tiranë, që bëri shumë bujë një vendim i Këshillit të Ministrave i cili shkoi në Gjykatën Kushtetuese që nuk e konsideronte ndërtimin si fakt penal që parashikonte vetë kodi penal, por mund ta rikuperonte ai personi ndërtues në mënyrë të paligjshme duke paguar çmimin e referencës, një gjë krejt qesharake e cila edhe pse shkoi si shkelje e kushtetutës në këtë gjykatë, nuk arriti të merrte një vendim që duhet të ishte në favor të qytetarit në këndvështrimin tim, po dhe shumë raste të tjera që lidhen me pretendimet e opozitës apo me kërkesat e opozitës, të cilat gjithmonë janë rrëzuar në mënyrë kategorike. Rastin e zonjës Xhaçka më dosh. Ose rasti, rasti tre vjet ja shtyje, me disa kleçka procedurale, pa marrë një vendim themel, nuk arriti dot e futi vetë dhe gjykata kushtetuese në një hulli duke bashkëpunuar me Kuvendin e Shqipërisë për mos pasur një vendim përfundimtar. Por, që çështja është tërësisht politike, kryesisht dhe e zotit Rama, po dhe e zotit Veliaj, se tani zotit Veliaj vetëm politikë i ka mbetur të bëjë. Nëse Këshilli Bashkiak, cilin e ke zgjedhur ti të gjithë, të kthehet kundra, të shkarkon brenda ditës, dhe i thërret kryeministri në selinë e Partisë Socialiste, një shkelje tjetër e ndarjes pushteteve midis pushtetit vendor dhe pushtetit qendror, Këtu flasim për luftë të brendshme, pastaj a ka kapacitete Erion Veliaj për të dalë aty ku tha Poli, për të shkuar dhe për të treguar se se si ka bashkëpunuar ai me zotin Rama te këto kjo, kjo është ëndërr. Episodat po, e, e mëdha. Redi, le të po, bëj një luftë tjetër, shko. Po kjo që, lufta që ka bërë po sot, që ka zoti, sot, zoti po. Rama nuk e mbron dot me kleçka duke që t'i japi mundësinë po, Strasburg. Mund ta mbronte në forma të tjera që Në orën 9 të mëngjesit, ditën e parë që u dha masa e sigurimit, zoti Rama doli me sulm shumë të fortë ndaj SPAK-ut. Po. Ndaj SPAK-ut. Po, pra. Dhe u tërhoq mbas Ore u fshin dhe videot e mitingut. Pikërisht. Po nga i erdhi pra, mesazhi, i erdhi andej, nga pra, kush u tremb? Nuk e di, por po, pra. por kryeministri e e e shfrytëzon gjithë situatën për interesa politikë. Mendoj që dhe zoti Veliaj është viktimë politike. Ai ka interesa të tjerë tani për ta marrë Tiranën. Nuk është çështja se mund ta lejonte një vit e pak pa kryetar. Ai ka interesa më të mëdha ekonomike. Cilat janë këto interesa? Interesa ekonomike, interesa për të për të ndikuar apo për të rritur apo të maksimalizuar dhe politikisht votën në qytetin e Tiranës me një kandidat, siç është, jo, jo, siç është Ogerta Manastirliu, Rama. Rama ka interesin të qëndrojë në pushtet sa më gjatë. Nëse mban një bashki të dobët, siç është aktualisht Bashkia e Tiranës. Me këtë opozitë kaq të fortë, pse duhet t'i futet këtij risku Rama? Rama e ka Tiranën. Okej. Kjo ishte po, opozita është çështje tjetër. Sot po. kishim, meqë jemi te lufta, dua vetëm një fjali të them, Baba Rama. Sot kishim hapje të një lufte juridike. Domethënë, ai i thotë kryeministrit që ti ke shkelur kushtetutën me rastin tim nëpërmjet këshillit dhe vendimit të qeverisë. Para se të vem tek ai ekstremi që thashë unë, që ajo do ishte e mirë për Shqipërinë, ajo që thashë bashkëpunimi me drejtësinë, do ishte e mirë një shërbim i madh për Shqipërinë, ka një, një, një luftë tjetër që mund ta bëjë politike, meqenëse janë shumë mirë, zoti Erion Veliaj, ligji nuk ia ndalon s'bëhet fjalë fare, të kandidojë për kryetar bashkie i Tiranës si i pavarur. Edhe shikojmë dhe gjithë... E lejon ligji? Po patjetër, s'ka vendim të formës së prerë. S'ka pengesë. Ja ku është. Dhe ta shikojmë që kjo, apo ja, një sfidë e këtij lloji, i pavarur, ai ka këtu që ka, se mori gjithë ato vota, sa ka po, kaluar. Qenë të tijat apo? Dhe le ta trazojë, dhe këtu e trazon Edi Ramën ai. Qenë të tijat apo qenë të Ramës? E teston, e teston, e teston, Tiranën, PS-në e Tiranës, e tjerë, e tjerë. E qartë. Kjo ishte pjesa e parë e këtij emisioni. Pjesën e dytë, pas një hapësire fare të shkurtër publicitare, do të flasim për projekt kodin e ri penal, i cili ka shkaktuar tejet polemika. Madje dhe vetë drejtuesit e institucioneve më të larta të drejtësisë e kanë kundërshtuar atë dhe kanë dhënë alarmin se ai cënon të drejtat e njeriut dhe ka reminishenca të së kaluarës. Publicitet dhe rikthehemi sërish në studio.